Sulmuesi si Armando Sadiku u rikthye në kombëtare dhe në konferencën për shtypje para mediave. Ai u shpreh shumë i lumtur dhe shtoi se shanset për Europianin janë të shumta. Elbasanesi e priste ftesën nga trajneri Silvinho dhe tani do të ketë mundësinë të jap kontributin e tij sërish për ngjyrat kuqezi. E priste që trajneri do më thriste, sepse që kur u vendos trajner më ka marrë telefon, kemi biseduar disa herë. Dhe jam shumë i kënaqur që u ktheva. Kisha shumë kohë që prisa grumëllin. Edhe kur më ka ardhur ftesa isha shumë i lumtur. Çuna të ri, disa i njoh, disa janë të ri, por i njoh dhe të ri të gjithë. Është krijuar një grup shumë i mirë, kualiteti është shumë i madh. Jemi këtu gjithë bashkë që për një qëllim. Edhe jam shumë i kënaqur që bëj pjesë përsëri te kombëtare për të dhënë kontributin tim. Jam shumë i bindur edhe kam shumë besim, sepse grupi na lejon, thojza, dhe pse nuk ka ekipe dopta, por mendoj që do t'i arrijmë qëllimin edhe në qoftë se kemi dhe mbështetjen e gjithë tifozëve, da fillojmë me këmbën e mbarë këtu në ndeshjen e parë që kemi brenda shtëpisë me Moldavinë. Besoj që do t'i arrijmë përsëri atë qëllimin. Shpresoj që t'i arrijmë vërtet dhe t'jem përsëri protagonist si në 2016. Adrian Bajrami është një nga të grumbulluarit e trajnerit Silvinho, pasi kalon pas një dëmtim të rëndë. Mbrojtësi 21 vjeçari u shpreh se është gati për të dhënë më të mirën pasi dëmtimin e ka kaluar. A do jem titular apo ajo është mbetet për të parë, është zgjedhja e trajnerit. Unë do jap maksimumin çdo stërvitje. Do japi maksimumin si kombëtare të gjithë. Duhet të kemi besim, sidomos se do jemi në shtëpi, edhe do japi maksimumin. Ndihemi shumë mirë, besoj që trajneri ka një ide shumë të qartë, shumë të mirë, gjithmonë në stërvitje një shpjegon që a pret prej nesh, edhe neve bëjmë gjithmonë në stërvitje edhe mundohemi të bëjmë atë mirën. Shqipëria do të luajë ndeshjet ndaj Moldavisë dhe ishurve Faraoa në kualifikuese të Europianit, me synimin për të marrë maksimumin dhe të shpresoj të kualifikimin në Gjermani 2024.